Mirëmbrëma të gjithëve, ky është edicioni qendror I lajmeve këtu në Vizion Plus. Filloj menjëherë pa humbur kohë me titujt kryesor të ditës. Meta shpall non grata ambasadorin e OSBE-s Bernd Borchardt, diplomati shpërfilli dekretin e presidentit për zgjedhjet, u tregoi gishtin qytetarëve. Bashkimi Evropian kërkon të zgjidhet sa më parë ngërçi I krijuar në gjykatën kushtetuese. Nesër Basha me aleatët e tij takoi në kreun e shtetit. SBA përshëndet Shqipërinë që refuzon rritin kinez të 5G. Giganti azjatik synon të kontrollojë të dhënat globale përmes teknologjisë. Mirëmbrëma, zonja dhe zotërinj, gjithashtu në edicionin qendror të lajmeve ndër të tjera do të ndiqni. Ekstremizmi I dhunshëm ende një sfidë që duhet përballuar. Kreu I shtetit bën apel për kthimin e shqiptarëve nga kampet e Sirisë. Për keqësuar klimën e investimeve, korrupsionin në nivele të larta, zyrtarët u bëjnë presion kompanive. Ambasadori I OSBE-s në Tiranë Bernd Borchardt u shpall sot non grata nga presidenti I Republikës Ilir Meta. Në letrën dërguar përfaqësisë së OSBE-s dhe Ministrisë së Jashtme, kreu I shtetit vëren se diplomati Borchardt vuri në diskutim dekretin për zgjedhjet vendore dhe publikisht u tregoi gishtin qytetarëve shqiptar. Për këtë arsye, Meta me një akt të fortë kundër ambasadorit të OSBE-s I bën të qartë se ai nuk është I mirëpritur në presidencë. Presidenti I Republikës Ilir Meta ka vendosur të marrë masa drastike ndaj ambasadorit të OSBE-s në Tiranë Bernd Borchardt. Institucioni I drejtuar nga Ilir Meta I ka dërguar zyrtarisht prezencës së OSBE-s vendimin se ambasadori nuk lejohet hyjë më në selinë e presidencës. Letra është hartuar nga kabineti I kreut të shtetit e I është dërguar Asamblesë Parlamentare të OSBE-s, zyrës së OSBE-s në Tiranë e Ministrisë së Jashtme. Dhe shkak për këtë mas të ashpër është bërë qëndrimi I diplomatit ndaj dekretit presidencial për zgjedhjet lokale. Zoti Bernd Borchardt, I cili vuri në diskutim dekretin e presidentit të Republikës së Shqipërisë Ilir Meta për zgjedhjet vendore në Shqipëri të muajit qershor 2019 dhe që publikisht I tregoi gishtin qytetarëve shqiptar, nuk është më I mirëpritur në institucionin e presidentit të Republikës. Ambasadori I OSBE-s Bernd Borchardt është I pari diplomat të cilit I ndalohet hyrja në selinë e presidencës. Deri më sot, presidenti I Republikës Ilir Meta në jo pak raste I ka sulmuar ashpër ambasadorët duke folur për diplomat të korruptuar. Por kjo është hera e parë që kryetari I shtetit ndërmerr një veprim kaq drastik. Dhe vetëm pak orë pas shpalljes non grata, ambasadori Borchardt I u bashkua delegacionit të Asamblesë Parlamentare të OSBE-s që takoi presidentin Meta. Presidenti dhe sekretari përgjithshëm I saj I ngjitën të vetëm shkallët në presidencë dhe më pas zhvilluan një bisedë me kreun e shtetit. Ata diskutuan mbi situatën politike si dhe rëndësinë e përmbushjes së 9 kushteve të vendosura nga Bundestagu për hapjen e negociatave. Pas takimit, delegacioni I OSBE-s zhvilloi një bisedë edhe me kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha, këtë radhë edhe me praninë e ambasadorit të Borchardt. Kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi përshëndeti shpalljen non grata të ambasadorit Bernd Borchardt. Madje ajo ironizoi atë duke thënë se ai mund të ishte kandiduar edhe si antar I gjykatës kushtetuese pasi I ka shërbyer qeverisë dhe ka fyer shqiptarët. Pasi presidenti shpalli non grata ambasadorin e OSBE-s në Tiranë Bernd Borchardt, kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi mbrojti vendimin e kreut të shtetit. Unë mendoj që zoti Borchardt mund të kishte kandiduar për gjykatën kushtetuese. Engjëlla Gaci mund ta kandidonte shumë mirë në gjykatën kushtetuese, mund të kishte qenë një nga kandidatët e tij dhe mund të kishte qenë edhe në vakancat e kuvendit, të cilat çuditërisht kuvendi që I kanë 122 vota pritja fatin e fundit për të miratuar dhe miratojnë në mënyrë të paligjshme 2 kandidat për gjykatë kushtetuese. Për sa I përket pastaj gishtit mesit, kush që nxjerr gishtin e mesit dhe kush fyen shqiptarët ta marrin mbrapsht për veten e tij. Pas kthimit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kryemadhi sulmoi dhe Ramën që sipas saj ka përdorur kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi Ardian Dvoranin për kapjen e gjykatës kushtetuese. Mos publikimi I dekreteve të presidentit që është me ligj në fletoren zyrtare dhe publikimi I një vendimi apo I një shpallje të kryetarit KED-s
Kjo është e palishme, tregon haptas se si është përdorur dhe përdoret sistemi i drejtësisë për cilën shqiptarët mezi e kanë pritur, për cilën ndërkombëtarët kanë paguar fonde jashtëzakonisht të mëdha, dhe tregon haptas që lidhja e zotit Dvorani dhe kapja e zotit Dvorani nga mazhoranca, duke filluar nga kryeministri Rama, Angela Gaci e të gjithë me radhë, nuk kanë bërë gjë tjetër, veç se kanë prodhuar këtë krizë politike në cilën ne jemi sot. Në takimin me gazetarët, kryemadhi siguroi se opozita do të ulet në tryezën e nesërme për reformën elektorale, pasi ajo do të shtrojë rrugën për zgjedhje të reja. Por lideri i opozitës Basha deklaroi nga Lezhë se zgjidhja për krizën ku ndodhet vendi vjen nga zgjedhjet e parakohshme. Nga Lezhë ai premtoi edhe një herë anulimin e kontratave koncesionare të cilat i quajti korruptive. Mëngjesin e së martës, lideri i opozitës Lulzim Basha së bashku me aleatët e tij do të takojnë presidentin e Republikës Meta për të diskutuar situatën ku ndodhet vendi. Por për kreun e demokratëve ka vetëm një rrugë për nxjerrjen e Shqipërisë nga kriza: organizimi i zgjedhjeve të parakohshme. E këtë kërkesë Basha artikuloi edhe në Lezhë gjatë një takimi me fermerët e kësaj zone. Gjithë e dëgjuam jehonën e zërit shqiptarëve dje në stadium. Mesazhi i qartë i shqiptarëve. Mesazhi i qartë i shqiptarëve krenar dhe të vendosur, që i thanë Edi Ramës largohu, çliroje vendin nga qeverisja jote e dështuar nga korrupsioni, hap rrugën. Nuk është më vetëm opozita, janë gjithë shqiptarët që kërkojnë këtë. Da e bën mirë ti vër veshin zërit shqiptarëve dhe të hap rrugën për zgjedhjet lira e të ndershme, zgjedhjet parakohshme parlamentare dhe zgjedhje vendore sipas kushtetutës. Basha ka vënë në dukje se shteti i ka mundësitë për të dhënë më shumë mbështetje financiare fermerëve, por këto fonde shkojnë për kontrata korruptive, të cilat ai ka paralajmëruar t'i anullojë, duke nisur nga koncensioni për ndërtimin e rrugës Milot Balltren. Prandaj ka një zotim që është mbi çdo zotim tjetër. Timin personal dhe të Partisë Demokratike ka shit çdo qytetari. Anullimi i gjithë aferave korruptive që nuk meritojnë të quhen koncensione dhe PPP, se janë aferat të pastra hajdutërie. Duke nis me Milot Balltrenin, që është afera të gjithë aferave, për nga përmasat e vjedhjes, 17 kilometra, 300 milion euro. E para që do të anullohet, por jo e fundit. Turi i Bashës në për Shqipëri do ndërpritet për disa ditë, pasi nesër lideri i opozitës udhëton drejt Zagrebit, ku do të marrë pjesë në takimin e Partisë Popullore Evropiane. Bashkimi Evropian u bën thirrje palëve të japin fund sa më parë konfliktit për gjykatën kushtetuese për t'i hapur rrugën funksionimit të shpejtë të saj, por mazhoranca duket e vendosur për të mos u tërhequr nga emri i Arta Vorpsit, çka e bën shumë të vështirë kompromisin. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, u ka bërë thirrje institucioneve të zgjidhin ngërçin e krijuar në gjykatën kushtetuese. Gjatë ceremonisë së hapjes së shkollës së integrimit evropian, diplomati BE-s preferoi të qëndrojë larg debatit se kush është sot antare e gjykatës, Arta Vorpsi apo Marsita Xhaferllari, duke apeluar për qartësimin e situatës. Javën e kaluar u shënuan disa zhvillime të rëndësishme dhe disa zhvillime shqetësuese. Ne mirëpritëm në zgjedhjen e anëtarëve të rinj të gjykatës kushtetuese. Ky është një hap i rëndësishëm përpara dhe ne e përshëndetëm. Tani u bëjmë thirrje të gjitha institucioneve të përfshira të zgjidhin shpejt konfliktin e interpretimeve dhe të sillin qartësi në kompozimin e gjykatës kushtetuese. Por numri 2 i socialistëve Taulan Balla përsëriti se mazhoranca mbështet Arta Vorpsin, pasi nuk e njeh dekretin e presidentit Meta. Kuvendi i Shqipërisë flet jo vetëm me ligje dhe vendime, po flet edhe me rezoluta. Rezoluta e Kuvendit të Shqipërisë ditën e premte citon qartë yllin polar të orientimit që duhet kemi të gjithë. Zbatimi strikt i kushtetutës dhe asnjë vonesë në ngritjen e institucioneve të reja të drejtësisë. Apeli im është që Presidenti i Republikës të reflektojë, të rikthehet zbatimit të kushtetutës, sepse kushtetuta është e qartë për gjithë. Këshilli i emërimeve në drejtësi ka vepruar eksaktësisht sipas kushtetutës. Megjithatë, socialistët duket se kanë vendosur të mos bëjnë debat publik për ngërçin në gjykatën kushtetuese, kjo u duk qartë edhe në Komisionin e Ligjeve. Asnjë deputet i Partisë Socialiste nuk e pyeti sekretarin e përgjithshëm të gjykatës se çfarë po ndodh në këtë institucion. Vetëm opozita u interesua se kush paguhet aktualisht si antare, zonja Arta Vorpsi apo zonja Marsita Xhaferllari. Buxheti kërkohet
për të 9 anëtarët, për gjitha vakancat, nuk kërkohet për 1 ose 2 ose 3 anëtarë, ose për çështje të veçanta. Gjykata kushtetuese, ashtu si të gjitha institucionet tjera të pavarura që janë pjesë e sistemit të drejtësisë, kërkuan më shumë fonde nga buxheti i shtetit për vitin e ardhshëm. Pak orë pas deklaratës së ambasadorit Soreka, edhe zëdhënësja e Bashkimit Evropian Maja Koçiančić ka bërë apel që të ketë një zgjidhje urgjente të konfliktit të interpretimit lidhur me ngërçin e krijuar në gjykatën kushtetuese. Por ndonë se thotë se nuk i takon Bashkimit Evropian të vlerësoj hapat e ndërmarra për emërimin e antarëve, Koçiančić nënvizon se interpretimet që bien ndesh me afatin 30 ditor të caktuar në ligj për emërimet vë në pikpyetje shtetin e së drejtës. E në fund zëdhënësja Koçiančić sugjeron që në mungesë të një gjykate kushtetuese funksionale, palët mund t'i drejtohen për zgjidhje Komisionit të Venecias. E minjër pas këtij qëndrimi ka reaguar edhe presidenca. Zëdhënësi i kreut të shtetit i kërkon zonjës Koçiančić të lexojë kushtetutën në shqip dhe të mos keq përdoret nga rilindja për lajme dite. Teknologjia mund të sjellë rrezik për demokracinë dhe rasti konkret është rrjeti 5G që kontrollohet nga Kina. E ngarkuara me punë ambasadës amerikane në Tiranë, Leila Moses-Ons përgëzoi Shqipërinë për qëndrimin refuzues, duke thënë se qeveria e ka bërë të qartë se disa gjëra nuk janë përshitje. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhanë sërish një mesazh për Shqipërinë që të mos e përdor rrjetin 5G kinez. E ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara, Leila Moses-Ons çmoi pozicionin që po mban Shqipëria edhe në këtë rast. Diplomatja e lartë deklaroi në konferencën Demokracia përballë rrezikut të teknologjisë se Tirana ua ka bërë të qartë disa vendeve se disa gjëra nuk janë në shitje. Sikur se kemi thënë pak javë më parë, disa gjëra nuk janë për shitje. Edhe infrastruktura strukturore e sigurisë nuk mund të kompromentohet. Për këtë arsye, është jetike që të merrni në konsiderat nëse furnitorët janë subjekti kontrollit nga një qeveri e huaj, pa shqyrtim të pavarur dhe gjithashtu element të së drejtës intelektuale janë të respektuara. Gjithashtu është e rëndësishme se çfarë rekordi ka në respektimin e shtetit ligjor. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Shqipëria dhe aleatët e NATO-s duhet të nxitojnë drejt këtyre siguruesve të komunikimit. Këto përpjekje jo vetëm do të përmirësojnë sigurinë kombëtare të vendit, por edhe do të ofrojnë një hapësirë të sigurt për inovatorët e sektorit privat. Edhe generali amerikan James Jones e vuri fokusin te rrjeti 5G dhe përplasja me Kinën, duke dhënë një mesazh të qartë për krerët e shtetit shqiptar. Me modelin dhe sjelljen e Kinës, 5G mund të përdoret për të kontrolluar të dhënat globale. Kina ka qëllimet e saj strategjike për pajisjet e saj të rrjetit. Kina e shikon përdorimin e pajisjeve 5G si platforma tregtare inteligjente që vendosen në zemër të sistemeve të kombeve në të gjithë botën. Ato i japin në dorë një lak shumë të fuqishëm. Shqipëria ka treguar qartë se është pjesë e luftës dhe tani është koha e dur për të bërë më shumë. Presidenti i Asamblesë Parlamentare të OSBE-s, George Cesarelli, kërkoi bashkëpunim dhe kujdes nga Shqipëria pasi lufta me armë është zvendësuar nga ajo kibernetike. Presidenti Meta e quajti sukses të gazetarëve shpëtimin e 11 vjeçarit Albin Berisha. Në konferencën Feja si instrument i paqes, kreu i shtetit kërkoi nga institucionet të punojnë për shpëtimin e grave dhe fëmijëve të tjerë shqiptar që gjenden në Siri, ndërsa ambasadori amerikan për lirit fetare i bëri thirrje politikës të ndjek modelin e harmonisë mes besimeve në Shqipëri. Presidenti Ilir Meta ka shfrytëzuar një aktivitet për tolerancën fetare për të shënjestruar sërish qeverinë. Opinioni u trondit rënd nga rasti i Albin Berishës, voglushit shqiptar i cili mbeti mbyllur në kampin Al-Hol të Sirisë. Fal gazetarisë profesioniste tuaj dhe vendase. Ky rast u vënë vëmendjen opinionit publik, por ka edhe kampe tjera në të cilat ndodhen me dhjetra gra dhe fëmijë shqiptar dhe nga vendet e tjera të rajonit ton. Është fakt që terrorizmi dhe ekstremizmi fetar lindin kryesisht nga varfëria, nga kushtet e vështira të jetesës, emigracioni i detyruar, mungesa mundësive dhe kur shpresa për të ardhmen shuhet nga keqqeverisja. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, u ndal tek puna e autoriteteve në Prishtinë për parandalimin e ekstremizmit. Ai evidentoi domosdoshmërinë e integrimit të kthyrëve nga lufta në Siri. Edhe në Kosovë jemi përballur me sfidën e elementeve të ekstremizmit dhe radikalizmit.
Kosova do të vazhdoj të jetë pjesë aktive dhe dinamike e koalicionit antiterrorist kundër ekstremizmit dhe terrorizmit. Kemi ndërtuar legjislacionin që ndalon jo vetëm për hapjen e urrëties fetare, por dhe pjesëmarrjen në luftrat jashtë Kosovës. Jo të marrë masa kundër atyre që kanë nxitur urrëtie, por dhe pjesëmarrjen në luftrat e huaja. Por institucionet e Kosovës janë duke punuar edhe me ata që kanë shkuar në këto luftra, po janë penduar dhe kanë kërkuar të kthehen. Ambasadori amerikan për lirit fetare ndërkombëtare, Sam Brownback, teksa vlerësoi harmoninë fetare në Shqipëri, kishte edhe një mesazh për klasën politike, të cilëve u kërkoi të ulen në dialog. Albania is home to a rich tapestry of faith traditions. Shqipëria është shembull perfekt për lirinë fetare. Duhet ftoj të pranishmit të bashkohen dhe të bëjnë dialog. Kjo është mënyra për të kombinuar zërat. Ballkani ka nevojë që të gjithë bashkohen. Shpirti, falja dhe pajtimi, ju do të jeni një shembull absolut për botën. Shpresoj të ketë dialog edhe mes politikës. Ndërsa kryetari i Kuvendit të Maqedonisë së Veriut, Talat Xhaferi, tha se nëse feja do të përdoret siç është shkruar, mund të prodhojë vetëm të mira, por nëse përdoret për të përçar, atëherë duhet parandaluar rreziku i ekstremizmit. Donë se ISIS është shkatëruar tashmë thuajse tërësisht dhe niveli sigurisë është rritur, ekstremizmi përbën ende një sfidë për demokracinë. Një numër i lartë të rinj nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia e Veriut u bashkuan organizatave radikale në seri duke lënë pas atje familjet e tyre. Kthimi i tyre po shoqërohet me pikpyetje të shumta që lidhen me rehabilitimin dhe ruajtjen e harmonisë fetare. Eksperti i çështjeve të sigurisë Arjan Dyrmishi është sot në studio për të folur mbi këtë çështje. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Sot në një konferencë, zoti Dyrmishi, presidenti Meta, kërkoi që të kthehen sa më parë shqiptarët që ndodhen në kampet e Sirisë. Si e shikoni ju këtë apel? Mendoj që është një apel korrekt për sa i përket aspektit humanitar të çështjes, për arsye sepse në shkallën aktuale që ndodhet shpërbërja e formacioneve të ISIS-it, personazhet të cilët kanë ngelur të marginalizuar siç janë gratë dhe fëmijët, sigurisht që kanë nevojë për një mbështetje. Pavarësisht faktit se ata u gjendën atje në mënyra të ndryshme, pavarësisht nuk mund të kthehet mbrapsht kjo gjë për të gjendur dhe përgjegjësitë, por për këtë pjesë është një thirrje apel korrekt, mendoj që kthimi i tyre a mundet të sjellë, le të themi, zhvillimet të cilat duhen mbajtur në vëmendje më të theksuar në Shqipëri? E kam fjalën që nëse do të jetë një kthim pa qendër rehabilitimi, çfarë mund të rrezikojmë? Po ka disa aspekte, sepse këtu bëhet fjalë për çështja është për fëmijët dhe gratë, sigurisht që rehabilitimi i tyre dhe për kujdesja është më pak problematike. Çështje për nga pikpamja e sigurisë shtrohet për ata të cilët kanë qenë luftarë të ISIS-it dhe që kanë marrë pjesë në aktivitete konkrete dhe që, si thua, kanë potencial për të qenë të rrezikshëm si në aspektin radikalizues ideologjik, qoftë edhe në atë të ndërmarrjes akteve konkrete për shkak të dijes që kanë dhe aftësive të tyre të cilat kanë përfituar atje si luftëtar. Dhe diskutimi është në këtë aspekt në dy plane. Në planin humanitar për këta njerëz cilët janë, si thua, dëme anësore të këtij procesi dhe ata që janë luftëtarë, cilët për ata nuk është se kanë një debat aktualisht për kthimin e tyre. Në qoftë se, le të themi, kemi një kthim, a mundet të vjetë në pikpyetje toleranca fetare nëse nuk merren masa shtesë, le të themi, jo vetëm për kategoritë e këtyre, po edhe për ato cilat kanë një bashkëveprim, le të themi, edhe me ata që janë jashtë? Nuk mendoj se në këtë radhë bëhet fjalë për cënim ose rrezikim të tolerancës fetare, pasi toleranca fetare është një konstrukt i përgjithshëm dhe i rregulluar nga strukturalisht dhe ligjërisht dhe është edhe pjesë e kulturës së një vendi. Rreziku këtu i parashikuar bëhet fjalë për akte të caktuara terroriste, të cilat ose një zgjerimi i influencës në drejtim të shtrirjes ndikimit të rrjeteve me ndikim islamik nëpërmjet tyre njerëzve, por jo, nuk mendoj se do të ishte një kërcënim për tolerancën si koncept, si thua, i përgjithshëm shoqëror që është në Shqipëri, i cili dhe i nuk duhet merret i mirë qenë, po nuk shikoj këta ish luftëtar veteran që do t'i quajmë tash të frontit të ISIS-it që do të përbënin ata rrezik për tolerancën fetare.
Një tjetër konferencë e rëndësishme është zhvilluar sot në Tiranë, ajo që lidhet me sfidat e sigurisë në raport me zhvillimin e teknologjisë. Kemi një apel të qartë nga Ambasada Amerikane në Tiranë, e cila ka përshëndetur, le të themi, qëndrimin refuzues të Shqipërisë. Pyetja që mund të ketë interes dhe për publikun, çfarë rrezikon në të vërtetë vendi ynë dhe më gjerë në qoftë se rrjeti 5G kalon në duart e kinezëve? Po, faktikisht, kjo është një diskutim i cili deri diku është bërë i ditur edhe nga vetë ambasada e SBA dhe ka një debat i cili ka filluar të paktën prej rreth 2 vitesh për sa i përket implikimeve që ka vendosja në duar të kontraktorëve apo të shteteve të caktuara të cilat i kontrollojnë këta kontraktorë të shërbimeve qoftë të programeve të cilat realizojnë transmetimin e rrjetit 5G, qoftë edhe të aksesorëve të tjerë të cilët ofrojnë shërbime. Në rastin e Huawei, kjo ka problem për shkak se vetë kjo kompani ka lidhje, si thua, të paqarta, sigurisht bizneset në Kinë për shkak të sistemit nuk kanë pavarësinë e tyre nga qeveria, siç mund të quhet në vendet perëndimore, dhe për arsye sepse sipas dhe ligjit që ka Kina për shërbimet inteligjente, të gjitha kompanitë dhe individët privat janë të detyruar që në një moment caktuar të vendosen në shërbim të interesave shtetërore, të shërbimeve informative kineze, që do të thotë që këto përbëjnë disa risje dhe duke pasur parasysh potencialin e sistemeve 5G për sistemet e komunikimit, po edhe të shërbimeve të tjera cilat varen tashmë nga teknologjia e komunikimit, sigurisht që kjo përbën një rrezik për të gjitha vendet cilat janë edhe të futura pastaj në sisteme, duke qenë se Shqipëria është pjesë e NATO-s dhe do të jetë edhe e lidhur me sisteme elektronike, sigurisht që nuk mund të thuhet që ky është një vendim që Shqipëria e merr në mënyrë autonome dhe nuk prek pjesët tjera të sistemit. Faleminderit zotë Dervish. Ecim më tej. Sipërmarrësit amerikanë ankohen për përkeqësimin e klimës së investimeve në Shqipëri. Kreu i dhomës amerikane të tregtisë thotë se niveli i korrupsionit mbetet i lartë e se kompanitë e huaja ndodhen vazhdimisht nën presion nga zyrtarët shtetëror. Dhoma amerikane e tregtisë në Tiranë ngresh shqetësimin se korrupsioni, bara e lartë e taksave si dhe klima e tensionuar politike janë problemet madhore me cilat përballen sipërmarrë të këtyre faktorëve, Shqipëria nuk është konkurruese në rajon, ndërsa ka ndikuar negativisht edhe në largimin e investitorëve serioz të huaj. Korrupsioni në Shqipëri ka qenë dhe është i përhapur dhe ky është problem themelor. Kemi raste investitorësh që kanë ardhur, janë munduar, kanë pasur orientim pozitiv për të investuar, por janë ndeshur me korrupsion ose pengesa të ndryshme ligjore apo proceduriale, të cilat herë kanë qenë të lidhura me korrupsionin e herë jo, por në fund kanë shkaktuar largimin e investitorëve. Në raportin e Dash evidentohet fakti se në Shqipëri ka presion ndaj investitorëve të huaj për të lidhur kontrata apo për të marrë nënt kontraktor të deleguar nga zyrtar të ndryshëm. Ky është rast tipik korrupsioni dhe një ndër problemet themelore që kemi. Sa i përket barrës së taksave, sipërmarrësit antar të dhomës amerikane në Tiranë thonë se Shqipëria ka taksat më të larta në rajon, fakt ky i cili mban larg investimet. Taksat janë një element i rëndësishëm, sa edhe korrupsioni. Janë dy çështje shumë themelore në lidhje me taksat që ndikojnë negativisht për Shqipërinë. Në radhë të parë, Shqipëria ka taksat më të larta në rajon, e kjo është larguese për investitorët. E dyta, që është po aq e dëmshme, është ndryshimi frekuent i nivelit të taksave apo kodit të tatimeve. Kjo krijon konfuzion dhe bën të pamundur parashikimin afatgjat, tipike për investitorët tanë që kërkojnë parashikime 5 deri në 10 vjet mbi ecurinë e investimeve të tyre. Në qëndrimin e saj, dhoma amerikane thotë se bilanci tregtar me Shqipërinë është në nivelin e 100 milion eurove në vit, ndërkohë që me shtetin fqinj në Maqedoninë e Veriut, ky bilanc është 2.3 herë më i lartë. Sipas dhomës, Shqipëria performon shumë dobët në konkurrencën rajonale. Investitorët apelojnë që kriza politike që ka dekurajuar klimën e biznesit të zgjidhet sa më parë, pasi shton pasiguritë në lidhje me projektet e reja, si dhe me politikat fiskale. Të gjitha ata që kanë një punë të dytë tashmë do të tatohen edhe për të. Kjo është nisma më e re e qeverisë, e cila e konsideron dy punësimin një shmange nga detyrimet fiskale. Qeveria ka në plan që të tatoj më shumë të gjitha ata individ që rezultojnë të punësuar në 2 apo në 3 punë. Nga kjo nisëm, e cila pritet miratohet në kuvend, preken rreth 24.000 individ.
Kjo politikë e re ka për qëllim që të tatoj të punësuarin një herë për 2 apo 3 pagat e marra së bashku. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve shpjegon arsyen e kësaj nisme. Mënyra aktuale e llogaritjes së detyrimit mbi pagat për individët me 2 apo 3 të punësuar, jo vetëm që kemi konstatuar që është burim shmange fiskale, por është edhe pa drejt pasi mund të krijojë kushte të pabarabarta ndërmjet individëve. Nga verifikimet e kryera në sistemin tonë, janë rreth 24.000 individ që janë të 2 apo 3 punësuar nga punëdhënës të ndryshëm. Këto individ janë të profesioneve të ndryshme, si inxhinier, arkitekt, ekonomist, pedagog, konsulent, guzhinier. Në shumë raste, ato janë individ të cilët kanë të caktuar në pozicione drejtuese në kompanitë ku janë të punësuar, si drejtor ekzekutiv, drejtor shitës, administrator e tjerë. Por efekti i kësaj nisme është se në rast se individi kalon të ardhurat mbujore mbi 130.000 lekë, atëherë ai do të tatohet 23% dhe jo 15% si kundër paguan tatim aktualisht. Për administratën fiskale, nisma do të prodhojë barazi në pagesën e taksave për të gjithë ata që paguhen më shumë. Kjo që është propozuar është që ju të paguani tatimin siç paguan ju apo kushdo tjetër rast hipotetik, siç paguan një individ i cili merr 70 plus 80. Pra i cili merr 150.000 lekë në muaj. Në varësi të fashave, do të paguani detyrimin që është për të paguar sipas ligjit. Të ardhurat janë të 2 individëve të barabarta, ai që është i 2 punësuar aktualisht paguan më pak se ai që është i 1 punësuar. Aktualisht paga deri në 30.000 lekë janë të përjashtuara nga tatimi. Më pas në varësi dhe të ardhurat, tatimi është progresiv. Me këtë ndryshim, çdo qytetar që kryen 2 punë do duhet të plotësojë formularin për deklarimin personal të ardhurave. Deri më tani, këtë deklarim e bëjnë ata që arrin të ardhurat deri në 2 milion lekë në vit, por me ndryshimin e propozuar, do të duhet të plotësohen nga çdo person që bën 2 apo më shumë punë, pavarësisht të ardhurave që gjeneron. Një tjetër gjyqtar ka ngecur në rrjetën e Vettingut. Komisioni i pavarur i kualifikimit shkërkoi nga detyra gjyqtarin e apelit të Durrësit Arjan Balliu. Komisionerët kishin siguruar të dhëna nga të cilat rezultonte se Balliu kishte probleme me pasurinë dhe kishte bërë deklarime të rreme të ardhurave. Vetë gjyqtari kërkoi rivlerësim të gjetjeve të komisionit të pavarur pasi pretendoi se nuk ka bërë shkelje, por në përfundim të seancës u vendos që gjyqtari të shkarkohet nga detyra. Në makinën e atentatorëve të prokurorit Arjan Ndoja u gjete edhe një pistolet e sofistikuar me silenciator, e kjo ka shtuar dyshimet e hetuesve se vrasësit ishin përgatitur ta bënin ekzekutimin edhe në ambiente të tjera përveç autostradës. Autorët e atentatit ndaj prokurorit Arjan Ndoja pas ditën e 1 nëntorit në mbikalimin e Shkozetit, krahas 2 armëve Kalashnikov ishin të pajisur edhe me një pistolet të sofistikuar. Burime nga policia bëjnë me dije se në laboratorin shkencor është ekzaminuar edhe një pistolet titan me silenciator, e cila u gjet në automjetin e braktisur në fshatin Shkafane. Për hetuesit, prania e kësaj arme tregon se autorët kanë qenë të përgatitur ta kryenin atentatin edhe në rrethana të tjera dhe jo në autostradë. Po sipas burimeve, autorët nuk e dogjën dot automjetin e vjedhur, pasi nuk ju hap bagazhi ku kishin lënë shishet me benzinë. 17 ditë pas ngjarjes, ku mbeti i plagosur edhe Aleksandër Lahos dhe humbi jetën në spital shoferi Andi Maloku, në pranga vijon të jetë vetëm Redian Raja, 34 vjeçari nga Fushkruja, i cili ka mohuar të ketë lidhje me atentatin. Nga ana tjetër, gjatë kësaj kohe, prokurorët Anton Martini dhe Besim Hajdarmataj kanë kaluar në sit të gjithë dosjet e pronave në gjirin e Lalzit për të verifikuar përfshirjen ose jo të prokurorit Arjan Ndoja. Ky i fundit së bashku me Aleksandër Lahon, i njohur edhe me emrin Pëllum Muarremi, vijojnë të qëndrojnë të shtruar në spitalin e Durrësit. Gjatë kësaj kohe, uniformat blu kanë ushtruar kontrole në disa qytete të vendit, nga ku dyshohet se janë autorët e atentatit, por pa sukses. Ndaj prokurorit Ndoja, prokuroria e përgjithshme ka nisur edhe një hetim administrativ, pasi ky i fundit ka dyshime se administron një studio ligjore në Durrës, gjë që bie ndesh me statusin e tij.
Një aksident me pasojë vdekje ndodhi sot pasdite në qytetin e Elbasanit. Një 60 vjeçar humbi jetën pasi u godit nga një automjet teksa po kalonte rrugën. Policia shoqëroi shoferin, të cilin e mori në pyetje për të hedhur dritë mbi rrethanat e ngjarjes. Ndërkohë, një tjetër aksident i rënd u shënua këtë radhë në rrugën dytësore pranë malit të Robit në Kavaj. Viktim mbeti një ciklist 52 vjeçar, i cili po ashtu u përplas nga një automjet. Inspektoriati Shëndetësor Shtetëror do të dyfishojë gjobat për subjektet që shkelin në vazhdimsi ligjin për duhanin. Masat e forta kanë sjellë vetëm një rënje të lehtë të konsumit të cigareve nga meshkujt, ndërsa femrat mbeten njësoj si një vit më parë. Numri i meshkujve që konsumojnë duhan në Shqipëri ka një rënje të lehtë krahasuar me një vit më parë, por femrat mbeten në të njëjtat nivele. Pas ndryshimeve të fundit ligjore, autoritetet paralajmërojnë shtimin e gjobave për subjektet që kapen në vazhdimësi me shkelje. Sipas të dhënave të OBSH-s, në Shqipëri ka një ulje të duanpirjes nga 45% në 35% për meshkujt dhe në 5% për femra. Janari deri ditën e djeshme janë vendosur 410 masa administrative për të gjitha subjektet të cilët kanë shkelur ligjit antiduhan, kundrejt 180 masave që janë marrë në të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Ndryshimet e gjore kanë konstatuar në dyfishim të masës administrative nga 300.000 lekë në 600.000 lekë në momentin kur ka shkelje të ligjit për herë të dytë brenda një periudhe 3 mujore. Ndërsa përfaqësuesi i Organizatës Botërore të Shëndetësisë në Tiranë thotë se duhet bashkëpunim, pasi shifrat janë alarmante. Ata që punojnë në Shqipëri u krijohet ndjesia se ligjet dhe rregullat nuk janë bërë për ta. Është normale që në këtë periudhë tranzicioni ku jeni, duhet të përshtateni me rregulla të reja në shoqëri. Ju nevojitet ndihmë dhe shumë punë pasi nuk mund të punoni vetëm. Keni nevojë për ndihmën e autoriteteve dhe të policisë. Nuk mund të mbani të gjithë peshën në kuriz. Për këtë jemi këtu pasi me rëndësi është ndërgjegjësimi i qytetarëve. Vetëm për vitin 2016, duhani u mori jetën 7 milion personave në Europë. Një tjetër masë e ligjit antiduhan është edhe ndalimi i paketave me numër të reduktuar cigaresh dhe alternim shijesh për vitin 2021. Ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Shikim të këndshëm të programeve tona në vijim. Bashkë më takofshëm.